Shkollave kënë përënuar informacione për kërcenime me bomba në disë objekte shkollore të ndodhura kërësisht në zonët të bënuara me populatë sërbe. Policia deklaron se e bazuar në informacionet e dëritanishme, këto kërcenime janë bërë në rajonet të ndryshme rre 30 lokacione. Pasetimeve, policia ka konfirmuar se ishin alarme të rajshme. Në orë të ershme të së entës, policia e Kosovës ka pranuar informata nga përgjecit e disa shkollave të komunës e Novobërdës, Kamenicës, Rani Lukut dhe Klokotit, Grashanicës e Veriut të Mitrovicës, se përmes postës elektronike të këtyre shkollave kanë marë një kërsenim se janë vendosur mjetë e shpërthyese. Në mesaj thuët se, ne do të shkatrojmë, na vjenë sinqerisht keqë që do të vuajnë të pafajshmit, nuk ka rrug tjetër. Ne do të rëzojmë qeverin e sërbis, sytë tanë janë të presidenti i sërbis dhe rethi i ti. Do të i vrasim të gjithë. Shkruan mëtej në këtë email të dërguar nga një adres me emrin dafodil. Togeris Metashani thot se falë bashkëpunimit me banorët e këtyre vendeve, ne po i zhvilloj me timet duke marrë informata shtesë. Për momentin njësitët tonë dhe hetusë tonë janë në vendet e njëjarjesë, janë të marrën deklarata prej persona që i kanë pra të informata dhe sigurisht ndërkohë nga do dalëm informata shtes që se dimi më te për rrëth atyre nga kanë ardhën këto kërsnime apo kush i ka bo ato. Nga mëngjesi i sotëm në disa lokalitetet të banuara me sërmë në Anamorav nuk është në bajtur procesi mësimor pasi që koordinatorët e këtyre shkollave kanë marrë një mesaj kërcenus ku thuet do t'i vrasim të gjithë dhe aty ka të montuar bombë. Fatmirësisht, pas kontrolit të njësitit për deminim në të gjitha shkollat e këtyre vendeve, mesajji ka rezultuar i remë.